Lamtumirë Zef Balaj. Këto ditë ndroi jetë Zoti Zef Balaj, duke lënë pikëlluar dhe me dhëmi familjen e tij fisnike, komunitetin shqiptaro-amerikan, por dhe ligën qytetarë shqiptaro-amerikane dhe miqtë e tij të shumë. Në pamje ju shihni ceremoninë kishtare në kishën e Zoja e Shkodrës në New York. I goditur nga shtëngesat dhe represioni i regjimit stalinist, aratiset në kohën e rinisë ershme nga mirëdita në Kosovë dhe më vonë shprëngurin në shtetë e bashkura, ku zhvillon bizneset e ti dhe bëhet pjesë rëndësishme aktivitetit mërgatës son patriotike, kraj djatë ish kongresmeni Joe Dioguardi në aktivitetet e Ligës Qytetare Shqiptaro-Amerikane, por edhe në vatër. U njoftova në vitet e pas luftës, pas tek ai kombinimin më të mirë tiparve kombëtare të standardeve të larta etike, traditës kombëtare, nevojës për zhvillime demokratike, ai qenë një shtyllë rëndësishme shqiptarëve në New York, duke mbështetur dhe ndihmuar secilin shqiptar që kishte nevojë, duke bërë punë të mëdha për Kosovën. Ai që e lidhur shumë me Kosovën, por asa dhe me Shqipërinë, ai kreu misionin e tij njerëzore kombëtare, la pas vetës veprën e tij të shmushme kombëtare dhe familjen fisnike. Zoti është përbleft ngushëllime familjes Liga Qytetare Shqiptare Amerikane.